Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu na falënderojmë, atë e madhrojmë për ti ndihmën dhe falë kërkojmë, salavatet dhe selamet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë. Në këtë sofër të sifirit dëshiroj të ndaj një të vërtetë. Të gjithëve gjatë ditës na thahen bust, na kalon etja. Kemi nevojë për ujë. Është normale, ditët janë nxehta, temperaturat e mëdha. Shumë kush i prej nesh punon punë fizike gjatë ditës. Duhet shkon në punëtorinë e tij, në dyqanin e tij, në shkollën e tij, në angazhimet e tija. Dhe nuk është lehtë, i thahen bust, por në ato momente kur thahet e buza, kur shkon mendja te uji, kur shpirti dhe trupi e kërkon ujin, kujtoje hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot në xhennet, një derë e ka emrin Rayyan. Ajo derë do të hapet dhe do thot një thirrës agjëruesit let ngriten, let hyjn në xhenet nga kjo derë. Dhe kjo derë do të mbetet hapur derisa do të futet në këtë derë agjëruesi i fundit dhe pastaj do të mbyllet dhe nuk do të hyjë më nga ajo derë askush. Dera Rayyan është derë e xhenetit e veçantë për agjëruesit, në të cilën xhenet ka aksesyre s'ka pa, veshje s'ka ndëgju, as që ka mund të fantazon njeriu me mendjen e tij. Do thot, mos flasin për ujë, po freskin në format më të ndryshme që s'mund t'i fantazosh, do t'i kesh në këtë xhenet të veçantë për agjëruesit. Por dëshiroj ta ndaj me ju një të fshehur, një sekret. A e dini çka do të thonë Rayyan? A e dini nga buron emri Rayyan? Djetarët musliman e kanë sharu këtë gjithë dhe kanë thonë se Rayyan është superlativi i foljes e rej, do thotë largim etjeje. Andaj, gjenetje ka morë e në Rayyan, do thotë një derë që absolutikisht të largon etjen me futjen tënde në te. Pra kur të tharë në buza në dunjo, kujtoj e këtë derë edhe kujtoj krojet e keutherit dhe gjenetit, ku ki gjera që i ke mendu, i ke fantazu, po edhe gjera që s'ke mund t'i fantazosh, e padyshim duke mendu e freskin e gjenetit, hijet në gjenet, lumej që rrjedhin me pijet e ndryshme në gjenet, kargohet etja, të forcohet zemra, edhe vazhdon agjërimin duke mos e etu lodhjen që e etu shetë e maherat. Andaj edhe njëherë, kur të thaën bust, kujtoj e dirë në gjenetit Rayyan, sigurisht se do të ndrosh edhe fizikisht nga ndrimi, jo të psiqik, e lusim Allahun të gjithve, na bëm prej atyre që do të futen në xhenet nga kjo derë, madje të futemi në xhenet edhe nga dyert e tjera që janë dyert e xhenetit, duke shpresuar në rahmetin e madh që elshon Allahu mbi besimtarët. Zoti ju shpëlbojë. Selamun alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.